dhe prezentimi i tretë në 15 Ramazan, dhe kja prezentimi vjetor, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jall në mesin e muajit Shaban, pra 15 ditë para se me hi muaj i Ramazan, në mesin e muajit Shaban, Allahu azza wa jall i shiqon robët e tij, i mëshiron të gjithë përpos dillojt, ati që përpos atë që Allahut azza wa jall i ka bon shirk, dhe ai që me vëllahun e ti e ndë së shpajtu, dhe kja është shonëse e fundit. Shonëse e fundit vjetore është në muajnë Shaban. Pra leo të ndërshëm, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka gjeru ditën e anë dhe ditën e ejtë, ka pos dëshirë që të jetë në ibadet, kur ti prezentohet vepra e ti Allahut, dhe ka ditë se ditën e hanë dhe ditën e hitë e hapën dirë të qëllit, që Allahu azze o gjellë pranon dhe shumë fishon veprën e kryer gjatë honës dhe të hitës. Hapën dirë të qëllit dhe ndëgjohen luqet e robëve të Allahut, gjithashtu dhe në muajnë Shaban. Usam ibn Zejd transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që pejgamberi Allahut e pyet pejgamberin Allahut dhe i thot, ja Rasulallah, s'kemi pa dhe një muaj që ke agjeru ma shumë se muajnë Shaban, për pos Ramazanit. Ashtë përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë, kja është një muaj që njerëzit janë neglizhen ndaj ati, mes Recepit dhe Ramazanit. Muaj Shaban, muaj që i paraprin muaj të Ramazan. Kja është një muaj që njerëzit tregohen neglizhen ndaj këtij muajit, e në këtë muaj ngritën veprat tek Allahu, pra veprat vjetore. Ngritën veprat tek Allahu, kam dëshirë që këtë ngritët veprat e mija të jem agjerueshu. Pra të Aisha radiallahu anha thot, se kam pa për nga merin Allahu, se ka gjeru një muaj ma shumë se sa muajnë Shaban, për pos Ramazanit. Se kam pa për nga merin Allahu, që ka gjeru një muaj ma te përse muajnë Shaban. Njoni për neve pyrë dhe thot, mi pa didhi për nga merit Allahu që thot, agjerimi ma me vler është muaj pas Ramazanit, muaj Muharram. A nuk është kodradit me muaj Shaban? Cili është ma me vler? A muaj Shaban? A muaj Muharram? Muaj Shaban është ma me vler të agjeroj se muaj Muharram. Për çka kështë që ka thonë Ibn Recep el Hanbeliu, me i falë sunetet para farzit, sunetet e regullt, është ma me vler se sa me bo namaz nëote. Pra se pitë më tash, cila ma se vapë? A mi falë sunetet e drekës, a ka të reqat namaz nëote? Sunetet e drekës. Pse? Për çka këse janë sunet të regullta që i para prinë farzit. Gjdo sunet, gjdo na file, që është ma afer farzit, është ma me vlerë se na filja shkaputor pe i farzit. Dhe muaj Shaban, agjerimi muaj Shaban, është ma afer Ramazanit, për ata është ma me vlerë se sa agjerimi muajt Muharram. Ndërsa nëse pytë më dhe thojnë, cili namaz na file është ma se vap, në i thejmë namaz na file ma se vap, anë namazin nëutës. Nëse krasohet me ditës, jo me namazin e regullt, pra nëse krasohet me të ditës, namazin nëutës, pra dhe nëse krasohet muaj Muharram, agjerimi muajt Muharram, me muajt qërë, është ma me vlerë muaj Muharram. Mirë po muaj me Shaban, ngritën në veprat të Allahu azza wa jall, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka agjeru këtë muaj, derisa Aisha thonte, e agjeron të këtë muaj thuaj se nuk e qel të fare, thuaj se e plëtson të këtë muaj. Për këtë arsye dietarë ka thonë, nuk preferohet që të agjerohet një dit apo dy dit vetëm para Ramazanit, vetëm ai që e ka tradit dhe zakon të agjeron. Në njoni për shembull, një ditë para Ramazanit thot, të agjeroj që këtë ditë më mirë, më sevap.
një dit me agjeru para Ramazani të është gjuna. Për pos aj që e ka zakon të agjeron, aj e ka zakon të agjeron qdo të hanë e tenjit. I ka orë një dit para Ramazani e hanë, ban të agjeronoj. E ka njoni zakon të agjeron një dit po, një dit jo. I ka ra atë dit që të agjeron, ban të agjeron. Ndërsa adithi pejgamberit Allahut, se nëse vjen gjisa e Ramazanit, mos agjeroni deri të vjene Ramazani. Djetarë kanë folgre këtë adithi, ka thonë, ki ka qenë me një periud, ka deshtë pejgamberi Allahut që jabën me dijem, që të bojnë dalim mes Ramazanit dhe muaj veqerë. Dhe mos të jemi si krishterët të cilët e zgjatën agjerimin deri sa e banën 50 ditë. Pra mos të zgjatin agjerimin, po letë ngele, agjerimi aqë sa është. Ta njoni, si vjetë ndoko që e këshin bohën 28, s'ka agjerim 28, a janë 29, ja 30. Pra muajt i hijretit janë 29, ja 30.